ishte në atë kohë Visari Meraj, dhe kur u kry mandati Visarit, Albini tha, ok, po i organizojmë zgjedhjet dhe po konkurojmë atë, kur le të fitojmë, kur fitojmë. Dardani me disa shoke, thënë Albini, jo, ti nuk ke drejtë me konkuru, sepse nuk e di. Kështu që tash Dardani ka mbetë me atë 5, dhe thëtë, këllogaria ka qenë kjo, po dalim, Dardani të një kam thonë atë kohë që David Copperfield i Kosovës, sepse kjo ka arrit me ishduk 12 deputet për 6 mujë. Kjo ka pa 12 deputet kër kanë dalë nga vendosja, dhe sa po mbajtë zgjedhje tjera, 0 deputet. Dhe kur mbajtë zgjedhje tani, dhe në rëndi i dytë zgjedhjeve që u bëtë qeveria Kurti 2, asë që kanë marë pjesë në zgjedhje. Dhe të thotë, partia që bën tash fushat pro-serbe të kura e Ibrit, në fakt e bën këtë fushat për të dëmtu me sa mundet ajo Albin Kurtin, dhe sepse i nati i shqiptarit është shumë i gravuar, është në granit, nuk shlyhet kollaj, dhe tash Dardani kam vetë me i nati. Unë e di që Dardani me ata shokët e vetë janë të pavetëdijshëm ato që janë duke i bërë, se ata janë në të logjikën me vdekt djali për i natit nusës, dhe këta nuk e marrin vesh, që duke tentu ta dëmtojnë Albinia, duke dëmtu Kosovën, dhe në racioni si pas cilit Kosova po qënë atje, po ushtën terror policor mbi serbet lokal, veç për faktin se ata janë serbet nik, është totalisht i papranueshëm, dhe qofta jo Dardani, po vllajin me shku me deklaruar një gjatë tillë, e denoncoj publikisht dhe e përjashtoj për familjes. Kështu që ata janë të pavetëdijshëm për mua. E para duhet thuhet që partia e tyre nuk ekziston, s'ka ekzistencë as në QCZ, as sistemin elektoral Kosovës, as nuk ka të zgjedhur lokal, as nacional. Do të thotë janë 6-7 persona që kanë bërë me pak më herët e postova një status Facebook dhe shtrova pyetjen, po këta që kanë marrë 0 vota dhe që shpresat i kanë prapë për 0 vota, si ka mundësi që ta kenë gjithë këtë energji dhe nga kush financohen këta? Se edhe për të printu pankarta, me shku një trovice, me mobilizu me aktivitete, duhen njësa arëgjime. Kështu që ka diçka që nuk shkon këtu. Gjitha e mobilizim, gjitha e aktivizem, duke di që je 0-0-0 me vota, dhe duke di që nuk e ke asë një gjas, që një dit ta kesh një mandata për një legitimitet politik, atër këtu unë shok këtë mobilizim si diçka ekstra murës, jashtë murëve politikët Kosovës, që ka repercusione ndikime negative dhe që është duke akryjë një mision dikuj tjetër, në këtë rast pur direkt servis, sepse deklarata ad literam, fjalë për fjalë, dhe rëdanë më liqajt, është deklarata e Gjuricit, është deklarata e Vulinit, është deklarata e Vucicit, identik, mu të mu, fjalë për fjalë. Do thëtë, Kosova nuk duhet të hapurë në Ibrit, Kosova nuk duhet të tërgoj shtetë dhe policinë veri, Kosova duhet të ndalë terrorin dhe i serbë lokal, Kosova duhet të ridiskutoj qështjën e ures me Serbin, të ridiskutoj verër me Serbin, dhe të kjo është via serbe. E shartë. Por unë nuk mund të t'i them bravo një shqiptari të Kosovës që ndërmer veprime tila. Opozita në Kosovë është e ka një farë, e ka halin që me marë vota ma shumë me ure këtë për shtetë dështë në një ditë, por kërë ke një akë që ka marë 62.000 vota dhe i thëtë jo legjitim personi që ka marë 438.000 vota, atëherë ka diçka, ose jemi një serial Netflix, ose... E kuptoj.